dhe i drejtohen për pak momente dhomës së fshet të votimit. Sot është një ditë e rëndësishme në demokraci, është dita e zgjedhjeve. Edhe unë sot ushtrova detyrën time, detyrën si qytetar. Natyrisht që çdo shtetas i Republikës së Shqipërisë me drejt vote, sot ka ditën që mund të që dëgjohet, që vota e tij të lexohet, fuqia dhe pushteti i votës së tij të bëjë ndryshim. Shumë faleminderit. Zotë President, keni një cilë një partit politike pasi këtë parë kisa parë në stilë të shëfime të aktorëve politika për të shtetë të njërë disa që të rëmë apo dhe për pasë të njësë procesit të njërë. Unë kam thënë edhe në disa prononcime të më pashme që këto votime nuk janë të partive politike, këto janë të qytetarëve dhe duhet i shërbejnë qytetarëve. Faleminderit.